Moti bën kthesën e madheja si ndryshojnë temperaturat nga e mërkura dhe në vazhdim. Edhe dita e nesërme do të ketë temperaturat ulta, ndërsa nga e mërkura vendi do të përfshihet nga temperaturat e larta. Shërbimi meteorologjik ushtarak bën të ditur se vendi do të jetë në ndikimin e motit të kthjellët me erë të lehtë. Parashikimi motit. Vendi deri ditën e premte do të jetë në ndikim të fushës barike të presionit të lartë. Kjo do të garantoj mot të kthjellët dhe vranësira kalimtare kryesisht në jug e bregdet. Hera do të fry nga verilindja dhe veri perëndimi, e lehtë dhe hera herës mesatare veçanërisht në bregdet dhe veri perëndim. Valëzimi në dete do të jetë i forcës 3 ballë.